Janë jo pak, por 30 njerëz, që të gjithë familjarë. Punonjës të klubit futbolit të vllaznisë së Shkodrës, që nuk kanë dalë të bëjnë punën e tyre të përditshme, por të protestojnë për rrogat. Ata dolën në fushën sportive Reshit Rusi dhe me ta ishin edhe trajnerët e akademisë së klubit. Njëri nga punonjësit tregon situatën. Na as kërkojmë rroga shtesë, as kërkojmë një të shi punët, as kena kërku 15 ditësha, as kena kërku orë jashtërorit, kërkojmë një rrogë minimumin, që se ka kushin shkuë dhe më të vogël se na, po ata nuk në japin. Këtu ka njerëz që janë për bukthat, nuk kanë më shumë pagu drita, ujë, ato të gjitha e ma gjanë shtesore, me bëmë, shmuri shalë, zbatë se a i duhet me ne i pashku në spital. Në proteste dhe bashkimi sindikatëve të pavarura të Shqipërisë me kryetarin e tij për Shkodrën, Albert Tukën. Për shkak nga tresave politike primitive, këto punojës janë penalizu dhe kanë 5 muaj që nuk marrin paga. Aja pa përmend sigurime shëshnore, sigurime shëndetësore, pa përmend orë të jashtë orarit, ditë të shtunë në dile që i dalin punë, pa përmend se lene zakonshme që e kanë 4x4 pra një muaj, i bëjthirit institucionit prefektit që të nërhy urgjent, që të zhbllokoi fundin e pagave për këta punojës. Tu ka pyetet për afatin që presin prefektin dhe për hapat e mëtejshëm. Afatit që do të lamë na, do të merren vendimet kolegjale me këta punojës cilët janë antarët bëse për shorajën i Shkodër. Dhe mas vendimit që do të marrin këta, do të ju delegohet vendimi tyne institucioneve që kanë varësi zhidhen e këti problemi.